gjithmonë si mos më pengu. Duke qëndru me njerëz të smut. Ju jeni njëna prej motrave cilat po e akuzoni, tashmë është edhe në paraburgim. Ismet Murtezaj, i njohur si prist fetar, dy shohët përdhun në familje. Pra, me 4 qeshor, Ismet Murtezaj, përveç masës së paraburgimit, ka përfunduar në klinikin e psikiatris. Por si pas avokatit e Ismet Murtezajt, pra gaz për komani, i njëti pëmbat pa drejtësish në këtë klinik. Për shkak se si pas ti, ajo është në gjendje të mirë shëndetësore dhe psiqike. Po çfarë ndodhi me tërë këtë ngjarje në fjalë? Familjarët e Ismetit hezituan të flasin para kamerës. Ata mbrapa kamerës na rëfyen ngjarjen. Pra bëhet fjalë për nënën dhe motrat të cilat kanë akuzuar vëllahun e tyre në vazhdimsi për dhunë në familje, ku tashmë i njëti ka përfunduar në klinikin e psikiatris me urdhër të prokuroris. Për më shumë ndiqni deklaratën e avokatit Komani për të pandehurin Ismeti dhe krijt ngjarjen se çfarë ka ndodhur me të. Për mendimin tim, ky akt vendim duhet më rishqyrtu ose duhet më caktu një mas tjetër që me njëherë i mbrojtërim me u kthyt të familja vet dhe i njëjti me gëzu lirin që e ka pas deri para datës 4 qeshor, sepse një person pa probleme mendore, pa probleme me familjen e tij, qëndron sot në institutin e forenzikës. Për çka po akuzohet dhe nga kush po akuzohet? Për çka akuzohet, fillimisht pretendohet për dhunë familje, pretendohet në bazë të bisedave të mia me të cilat i kam pasur me të mbrojtërin tim si në Gjakovë, si në institut aty, i mohon kategorikisht. Zakonisht nuk prirem t'ju besoj palve, por me qenë se pretendimet të mbrojtërit tim i kam shtetë edhe bashorti atina, atëherë unë i besoj plëtsisht, duke u bazu edhe në fakte tjera, edhe në video tjera, që, edhe në prova tjera që prokuria i ka tash, unë jam shumë i sigur që e vërteta do denëshesh, por shqecimi jonë është që tani për tani një person, një qytetar i Kosovës, një qytetar i shnosh me ndrejsht, është ka qëndron në institutin e psikiatris dhe nuk e ka vendin atë. Incidenti ka ndodhë me datën 4 qëshor këti viti rrëthuar së 21 në fshatin Bec, do të thotë në shtëpin e të mbrojtërit tim, i cili prej ati momenti gjindet në paraburgim, në masën e paraburgimit, ose pas 4 ditëve, pasi që ju caktu masa paraburgimit nga gjykata themelore në Gjakov, si dhe pas kërkesës së prokuroris për ekzaminim psikiatrik, e cila u aprovu më një herë, çuditërisht, sepse për ekzaminim psikiatrik për dhunë familje rrallë ose gati si asnjëherë nuk aplikohet kjo kërkesë, por tek i pandehurim po. Aty nuk e di pse, por tash gjykata e ka aprovu dhe i njëjti gjendet në institutin e psikiatrisë në Prishtinë. Na kena bërë kërkesë, në fakt edhe kena njoftu gjykatën se afati për 2 javë ka kalu dhe personi ose duhet me u ndërprej masa paraburgimit, por asëse me vazhdu me qëndru në institut, ai ende vazhdon atë. Në vazhdim, po e provojmë edhe njërën prej motrave të Ismetit, të cilat e kanë akuzu Ismetin për dhunë familje, ma dje Ismetit tashmë ka përfunduar përveç një paraburgim, si pas avokatit që biseduam, pra Ismeti është edhe në klinikin e psikiatrisë. Jon Besarta, gazetare prej Nacionales. Na tregun rastin komplet, ju jeni njëna prej motrave cilat po e akuzoni, tashmë është edhe në paraburgim Ismeti, në ndyshimin për dhunë familje. A mundin me na tregu pak rastin për çka bëhet fjalë? Jo, nuk është kurfar informatë që mundesh më marrë. Pse? Për shkak se ne jemi këtu? A mundin me zullum të jermo? A mundin me ditë për shkak se... Pa... A mundemi të lutna? Jo, kur gjo nuk përdu. Ka mundësi mës më pengu të lutem. Ok. Pra, e mbyllë telefonin, nuk po dëshiron të prononcohet lidhur me rasin, por në të njëjtën kohë as nuk mohoj e as nuk e pohoj ngjarjen.